Ou não, para espeto, para escolha. Ah, mas gostamos de uma. Ah, já não há muita. Muita, como foi na? Eu vou com muito estou. Mas só vai haide. Pane da pessoa e vai haide. Mas me levas a ti de olhar lá, Hilde. Esquei tu, Bocto. O João, está a fazer essa brega de pôs, lá vedem? Pá? De pôs de tios. Pá. Se não não leva bicicleta. Pá. E a roxa, morre, espiço, gonice, opa, colham, 42 de mim, derma, foi. 42 de mim, plus, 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 é de. Një farë droni që e ka në tjena të kolëm, a beden? Qysh, ma? Plus një, plus rrimën ja këmë nëllë. Pas ka më të staka tu, boba jëtë. Palas diveq. E biciklën a ke prisha? Pak. Kuku, pak biciklën a pak kryte, këmë rrëpë më një. Valoj, pas ka më të myta i qeni. Pse non qesh e ki qenë nërvaz një me? Qysh be nonën, qysh të veq ka i nërvaz. He? Qysh. Qo bo? Ti apeshe atë qenin, atë bobën tanë. Po, që ti amoni. E që ti në mëse këqërë. Hajde. Të thamë kështë dhe me Halilje nuk është ndoshtë në Singapore. Qësa vjeti kom që të tisha? Mëla non pisi kom ledi që i ki qëtu. Pisi jo martu une që të tisha i ka. Që i bjet që 17 vjet. Une që të një gjo. 17 vjet i ki jo. Që të tisha, që të 17 vjet, na i kena pos 2 vjet martes, pi bjen dikon 42 vjet. Që 42 vjet në që të tisha i kam. Edhe nuk mi ka bli asë një herë, asë një por dimia me thonë e zoj, zoja jem, që të tishe jem vetëm për ty. Ajë non, lej tishe, se kena halë tjetë, lej për ty për mund për ta pëngojnë që. Halë jem i vetëm është që kë. Ajë non, ti halë ju ti vetëm është që kë. Po ka zëmë ti mu 4-30 gjeramitët të pëjnë janë, ku mi morë, që mi a bon? Pune morë dhe. Hajë që a i kopore. E ku në thove ja ke thy? Gunis, për në? Aj dhe i që bobë, se më përkaldoj që aj qenë është. Kush? Gunia? Pale sa senë t'ja bimë. Gunia qena? Ju be guninja o trullajnë, o trullajnë. Se ti si aj gjunjëri, si gjunjër si aj boba e ti. Po. Ni qashtë... E kush më ka bomë, Lilekit së më ka pru? O, ja, Lilekit ka pru. O, Lilekit. Kena gjithë në bërlag. Oj shutë. Te a jetë e ngunonën që nona për t'i kalëzën hekat e veta. Po, bre non për di, për shka me bon. Bone për t'kalëzit që nuk më ka bletë isha kërë. E shka me bon, në nune? Që më kanë vjetru? Po, shka me bon, une? Mi a mush menën, bo, për shpesa, në boba, jem, të lutem, a ja blim nonës, një por di, mi nga. Ani, i tha mas anina, po, oj non, bamba të bukës të deta. Ju valoj kur bukës nuk ju baj, as ty, as ati qenit. Po, për një mëllet, no, mua e banë mbuk. Ti e djolli Athina, qëre, që po dollën. Unë e di që ti më kipon. Jo, valoj, unë vetë, së më të baj. Për nëjse dhe, po du në këmë dollë për teje. Tësh, pse nuk pëngën në unën? Pse nuk bo... Pse edhe ti jesi boba ëtë? Qa është një budollë? Kryek, po të si aj. Pse ti për shëmbull nuk i shkën një thonë bobës ta një thonë o bobë. Qëre, në una i ko që të tesha që ka 32 vjetë. Pse nuk po këqyr Hajde shkujna në përëzot. Po, hajde shka, e zë banu buk le, bop, mënon, më zë banu e gore, e zë buk dune. Po, unë zë du më të bo buk, që, ta shka dë me bo? Po, shka më interesan e njën për teshët e tua, mërë, unë jam karatis, unë e mi kam pun të mi, ose të tesha. O, aty së pëtë kënë venen, a? Non, unë e du buk. Non e zgishtë e në zbëm ja që. Nuk të qëva gishtë, që su thash buk. Dë gishtë e Tësh, mësë më shtej nonës me batë ftyrën tem. Oj, në për të bukë. E që hamomin tem, bukë nuk da, nuk kam e të bonë. Sta ka ka kitë dhomi heqë. O pa mi ble mu e një parë dimija tjera, nuk e lonë. Nuk ju baj bukë, harrene. Unë më di bleja? Ti me shku mi thonë ati qenit, mi thonë o bobë. Qështë qështë, nona ko nevoj për dimija, nona ashtë të kojt për dimija, ju kanë vjetëru. Pi vjeni në oti që baldës kam... Prit, qëret ka lëzëj? Prit, prit! Pa e përfundu në nga fjollin, ti asë banë me ndërhyn. Falj. Qëre, baldës kës qërëmitit dhe baldës kës trumudonit, ta garantëj, o ku dushe, që të hajde prim,
të, se e di. O, e di sigur, o të budoll, o të budoll. Kështë e po ta. Aha. A, dhe si lupë si a i hlonë, si me që së fullet. Po t'ja po prejm, po është sa ma fitër. Po, kështë e prejm dhe me këtë qashë e sigur, t'ja më sa që së mënë më mprej, se e di sigur që i ka ble. E e di jone që i ka ble. A, kitë që ata fustonat e shkur që i vesh, a, jo, kitë t'ja ble. Kitë? Mës me prejku nën. Ana? Po, e mu e nuk pëmblin ku gjonë. Po, ku më gënë, baba mu, bëna u bajfa ta e belija të të... Po, ngënë, ngënë, se ti fish një një djori ju. Se ti dhush dojve që janë jashtë atë të bimë. Se pëfull pa lirje? Se pëfull pa lirje? Po dhe, doja ti bjemë, si ti dhush ti bjemë? Po, është zotin, po vish doja nuk i ko për obligim e mojtë mu me tisha. Qa të komuter? Ko shumë komuter? Doja jemë. Po, nërmal shumë komuter. Ane, qysh? E ti am kinon? Bu. E aja am ko grup? Nashta. Oho, nashta. Po, valoj të mire ki nashta se ty beku me ditë dhe sa tjera i ko kënejnë për ka tëne. Haj, haj, edhe në për qytete. Ava të bok njënë. O, jo! Harreje, jo edhe ju, edhe ju. O, vështë të cu. O, pa mi... Vështë të cu. Jasë të merë vesha. O, biri qenit. Ham, ham, ham. Asje të morë vesha. Dimijat për të thamë mi bli. Kur kom pasort, nuk sem kërën pasrej. Ku me morë marë une? Zëtë, ma shtë të durimin të lukë na, zëtë, ma shtë të durimin. Shola... Shola, po pështej! Pikojna! Pivëve dëve, po zët, po Allah jetë ma durimin, o zët jetë ma durimin! Qërë mëre... O të ushi nënës? Ja, s'ko ma nënë, hiq. A dë bëk? Jo. A dë bëk? Hiq, zuku qa! A dë bëk? Jo. S'kesh të ta bo, veç kesh atë dhe pytje, kesh të e përserit atë në qush pëdel për gjigja. Këta shka mi thonë, bobës, po? Hajde shkojnë atë Valdës ka shremitit e në buk dëve. Te Baldeska shuremetit, po? Ajo nuk din mi u bo bëk. Kush? Baldeska. Naban. Zdin mi u bo bëk. Naban. O më dhamë si naban. A dhe dhe njo? A pe dhe dhe njo më thamë shu? Gjuma papuqën këtë. Tësh! Tësh gjuma... Qëre qësh lunë... Felu ma... Qësh... Tësh! Haj, zët! O, tësh! Tushi, tushi! Kuku për mullë e shola. Shola se pas në vërë për një me. Tësh! Aloj. Shmere, shmere. Qëre, në gëm një shka për të nëmë. Kërë shka në shkollë. Mesë në prekë. Kërë shka në shkollë nga po dhe në vitetore të muen sa ba. Nuk shkaj kërë për në ati në bobës të një fjithë. Ehe. Hajtë. Qeni. Një që boba e ti, sa premtimat mi keni dhone dhe as një ose moni. Përdhun. Pasha zëvët, që të pula betë pas me konë qurë. Oh, e bjefë, një rëndua. O, më ka rejnë unë, më ka sësë. Më bëllë mirë për të banë. Qy me bëllë bëllë njerë vojë yta ke? Po, pse unë e? Edhe unë i me vëllojë, dhe s'ka langa, dhe langa, për t'ja je. A je për mirë? He. Kajtë vojë yta ke? Po, pse mërë e birë unë të nejtë? Në gëmë që shke puna. He. Këmë bëllë deshe me bicikëllë. Ja këmë dhy 42 qeremide shpijës të tati dreqit. Gunisa? Gunis. Ta ajo këthesët e poshtë. Së në nëna, dingim, zhova, bicikla unë në venë, unë i hypë, pa mi qëra mi dhe 40 vjetë, këmë fëjë. Po tja, po në ndeshë i ma aeroplanë në birë me bicikla? Po dhe pëllova, për një hujnë, nga për tash një ajo, ku kry. Po nëna më ka rejë, më ka sosë. Mirë, të ka bo. I lypa bukë, së më la bukë. Hojt, hajt.
Thash non, pse? Së më buk, pse së më buk, se gjithë më kam onë. A dhe më lutë ka e të buk gjithë. Thash që do të eshe i kam që 42 vjetë, kur Halili s'mi ka bleni po dhe mija. Pa, valaj, kohës. I thash, u i dojës t'i bjen, janë i si pa me bume, pa me bume. Pa, dojtë mund, ta i kime mirë. Po, pa, qishme bob, ti, ka të baltëskën e shuremetit e trumodonit përveshish në në skurni po dhe mija se ki bleni. Ai po, ti tu i vesh atë? Po, ti baldësk në shërmetë që shikë kishë vesh. Po pa sa zgjo të sa kom vesh. Po, ti ki po se ti punu taske. Edhe po nuk e ti punu shtëpi. Shka ki kokë këtu. Pa sa zgjo të on baj vesh lirë se çat baldësk në shërmetë të astromodonit kur nuk e kam. Ai banu be mund që si ki blej baldësk në shërmetë. Ta bleni por pentin e. Jo pentin po e ki vesh ama pranga po. Çfarë kom vesh? Ala pranga. Çoj. Si ato ti televizor që pëtërë. Ka e fjana se më shërdhe. Po, të vejtë. Shpa kam pore mi bleni por patika për veti, meta me qimëze. Ti ki pore se pi blesh aty venonës korri për teshë se ki blesh. Një vardimia se blesh të venonës, që 42 i ko që të vesh. Ani dhe birë në kësham pilonë, sa ba pëjterën pi vesh, apet. Që birë edhe one, one para se mu martu me nonën tonë i këm posë që tesha. Dhe, po, dhe. Pësë më shërdhe? Ja, këm po, do sureta une. Tjere kishe posë. Pijome janë atu. Nuk e di shka janë pijome, veç ti tja i kështë e posvesh. A fort nervës është ta? Po, unë e mo nuk uzoj me shkujtë me qëtë e marrë. Jo, së nësë shkujtë. Jo, mëre. A, përbujnë e be. Qa? A shka, që të sonë. Shka ti? Ja, së guzoj, unë e vetë me shku kërë. Jo, vëlloj. Ja, nuk, jo, vëlloj, për... Shte i kështë rej për së gjerë shku harë ti. Ani dhe bjerë së Lekoj! Pa të një kërështë i lopit, të thënë, mo, re, halinin e re, gruja. Kuj je, pa të rej, po, pëse së përëmë? Pa, ne e dim na, mas të dim kërështë i atim rej gruja. Se on i natë, po, tërë. Me bo me dit, bëzët së shremit, kur së folë. Ha? Me bo me dit që po të rej nona, bëzët së shremit, kur së folë. Jo, mëra, ja e dinë që unë jam dos. Po ti e dos, po me bo me dit, ajo kur së folë. A dhe pa, Nona ka rej babën, e bëmë, po. A janë një në fartë, asoj. Po, së pullë më kur? Po, të ati. Nuk gudzoj me shku. S'gudzoj. Po, kry. Unë që i nuk gudzoj me shku, mo. Një hajda o ti që në bashkë, ja unë së nuk vetë nuk shkaj. Jo, ma përgjë, unë rejë nona apet. Oj, zuj! Ani, mos e po të njënë, zuj, ku së njënë? Këra ma shumë. Së po këtë zëj? Nonë! U po dollë. Oj, nonë! Që së delë? Oj, e se sot të dollë, ati. Më zga bëmi thirë bjetë. Oj, në ko të dollë. A di qish? A po më preti? Ku po shkoj shti? Po ne di të shëndrej që zujet. Aj. Me ardha? Pshili sytë se mund me posë skenë krimi. Tosh, të se i rrëllë ati, bre. Zuj! Uj, zuj! Heo, Halil, he! He! E zuj? A jetu më thirë? Jemë për të bëjnë vesht? Hina mrena! Se? A jetu më thirë për të vesht? Qa ki? Qa kam? Qa ki? A është pytja, për? Po pytje? A du të më përgjigjë? Po pytje kush dhe bëhet milioner, qa ki? A bënë më përgjigjë njësër? Ban. Haj tash. Haj.
Kush është? Halili. Më falë, nuk pët një. Që s'pa më gjithë që kur dili ashtë. Hajdi ashtë. Qaki, zuj. Hajdi në zuj që s'kam qef me t'po me mrulla. Pse për mbanë me mrulla, ani? Po që ka bo në brezujnë në në stëpë kesh. Te hamori që t'jetu nejtë. Qa të t'po fësha gjithë. Nohër, bile. Pse, zuj? Qef po kam. Dhe që edhe. Po, pe që ka fiti e tu anë kutit, të në të mirat i ka. Po, që shio të në të mirat. Gjo, kem. Shpi, kem. Mashallah. Tërtoqi. Po, tërtoqi, po. Bicikla djolit, që rukë e kardu pisi. Hajt, hajt, mëre pis. Unë blejme pare, si gjuj pa pare. Të në të mirat, zuj. Po, po. Edhe mës me ka e knasne. Po. Mës ka që e mira pesh, këshyre. Më falë, ku është e mira? Te? Jo ti e keqja. Tys? Qërë se gjush njëve. Nuk të tutë në më halil. Kam vendus, gjithë sen që e kam me ta thonë. A gjithë shprehu, shprehu. Të shprihem. Shprehu, shprehu lirëshëm. Mësë më ndërhym. Halil. E pse? A thash mësë më ndërhym, Halil. O kry, o kry. Halil. Së foli ma o kry. Halil. E që fol? Halil, në ashta apë në ulesh? Fol, zë. Qështë thash, unë e më nuk të tutë në ty. Hing në mrena. Jo, jo, që, e s'homo, s'homo, vazhda. Ti hanë gjithë. Hati. Po, që thash... Hale, vazhdo ti. Halil, si që isha duke thënë, pak para... Këthejnë në zëjen. Halil, qështë kështë të thonë, pak ma herët. Pu. E para unë stupna, ai në fakt nuk të kom tutu në ty kërë. Kërë heq. U konë në respektit, respektit është diçka tjetër, a më të tutë? Nein. Nein. Ja ka njështë me këshurë filmat gjurman? Po, se... Me këtiren, për të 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 Së s'kom dosht. Së më s'kom dosht, për ju e ty është e qurë. Kësh? Tushi. O, e ju ty është? Po. A ne? Po s'jam në rënd të modgjes. Hin! Po s'jam në rënd të modgjes, onë. Hin! U ju më s'pëhin. Dirë, është e ju t'ja shpi, është e ju t'ja gatuj. Ju më s'pëhin. Ju s'pëhin. Pse s'pëhin? Për qaj një grot vesh me bo buk? Vesh me bo buk. E ju burrat për shka jeni? Ha? Për shka jeni ju burrat? Na burrat jena menaj. Po, menaj, po. Ju jeni mëna qoni dhe kryt. I pas ka drejnë, bëne, bëne, bëne. Halil, a më vete dishko? Hajt. Jo, jo, zuj, zuj. Oj, zuj. Fal, Halil, a dëmë mgu, a hina mrena dhe zdalë, moj ashtë. Hajt, që po të gëj, hajt, ho, he, hajt. Që shkesh të thonë, Halil? Nuk e di sa të kujtohet, kur jena martu. Kur jena martu na. Maza ma ketë jo aloj. Êshtë hi raport që pajtohet me ty. Në meni mendim. Para 42 viteve, unë që të dimja i kom posë. Apo? Po. A është është? E kam posë në gjyre me ma të mirë. Kësh? Dimja. Po, të ulo, ju ka hekë në gjyra. Janë lo. Po. Zdi sa të kujtohet ty, që më ke pasë të thonë, muë e kur të martohë, më në kam e të bële dimja, kam e të bële shtikla. Qa? Kam e të bële shtikla. A, shtikla. Po, kam e të bële ponga, kam e të bële... Se që ta shkru për më gujtojnë që shumë kërraj për më vjeni note. Zëq, ciu, ciu, ciu. Po falaj, zuj! Po ti nuk për më ngën, Halil! Po të ngumar jam, që shë nguhet njëri në rësh? Halil! Shkurt edhe Shqip! Kam nevoj me bledi mi atë reja, o Shqiptar! A merë vesh, ti jam e ta thonë me najgju tjetër. Kam brezoj pore. O, s'po ki pore. Po është zotin. Se që një dit. Kush me të qitë qaj? Qaj trusit. Shka i rrëve ti? Joj, mësi për të djonit. Quet së të pusht. Ju, djonit. Zuj. Tushin unës. Zuj, urimet të të marësi. Aaaaaa!
Shka është ajo? Dita e grave qurë. Po, është zotin asat dështa. Po. E ku e nuk e qëtu në bërra? Ja e bona e ku pasë në gjepë. Po, në bërë që e ke nuk atje. Po. Apo? Tësh, honë qëtu lulla sa nuk i kom kollë. Që shë hanë fjore në në qëtë? Tësh, honë qëtu lulla sa nuk i kom prish. Ku po shka bre birë? Halel. Ej, dolla. Nësa vë nëna, zvisa më hiqë. Hiqë, pës hajde. Më keni dollë durë shkrejtë. Si të si nëna jute. Njëna qëhet vete 40, tjetëri zhjenë shpihit. Maza ma keqë. Maza ma keqë për mu, o Allah, ku pse, o zëtë, pse ma ki shkru mu e këtë fatë me posë këtë budollë mëre për burë. E të panku është për dimia që unë e rëpë s'kam. Halel, unë e budalitës nuk jam. A ditë që ke ajo kudra, ajo baldëska. Ej, më se të kudrë. Apo Djega? Më se të kudrë. Apo Djeg? Në bëjmë. Ku? Kështë dhemë ty? O, me përmë, më pësa ka te... Kështë dhemë ty? Ujzuj! Kështë dhemë ty? Halel, a ditë kur ke ajo kudra, më së pëllë që ta është gojës. Kur ke ajo kudra, e kumë po unë e qësh u vesh. Edhe, u konë vesh me njërën tënde të preferume. Aj, bëllë një. Edhe, a din shkam ka shkun me në Halel? Qa të tisha ja ki bliti. Ha? Kus të konvenën, a ki po kus t'i konvenën dikuina, qysh ban kishin nuk po njën, ose nuk po she, ose, a din, s'po din. Halel, shqipjën të full. Pa po pat një. A, më kuptove shka thash? Kongen pedi pas zonës, kam shkon. Zonës t'ka shku kër. Ti musën ma kajlerë. A më dëbrezoj me dhe dimi jo. Po. Prime. Prime. Sëtë kam e ti bli. Rren është kjo. Nuk besoj mu. Po është pa tha që rren. Që 42 vjetë ti mu e më rren. Më rren, më rren, më rren, më rren, më rren. I veshë më rren. Qu. Qu këse. Bal, bal, bal mo. Qu hes shkoj në blinat. O jetu mrejt, nuk quna Badi Hova. Po hivëm të artazë pashkrujnë. O jetu mrejt, Badi Hova e ki. Zuuuj. Zuuuj. Tu. Ju. Pa, po të dimia, s'po të dimia. Po duk dimia. Ani hajde. Po jo se jetu mrejt. O, mërë zëtë, që shmo njëri mi u kuptu juve grave. Me të thonë, s'po t'i blej, i që hunë thu, kur s'mi ke blej. Êshtë shumë e thjeshtë. Me thonë, hajde po t'i blej, thuj, jëse jetë mrajtë. Êshtë shumë e thjeshtë. Po hajde zuj, e vetë të tuj. Pasha zuhet e po t'i blej, në por t'i mija. Dull ku dull. S'hom dy t'i t'buk, mere t'i mijat. D'i mija. Më thuj d'i mija, si dhjet. Vesh thuj, pasha zuj, në kena me doll me blej t'isha. Kena me doll me blej t'isha. Qetura. Hajde. Djathën. Mere një por t'i mija, e djathën, kunder, kunder. Mere një por t'i mija, edhe mere një gjamper. E djathën është që kesëve me qëto shkruj. Me të shmajtën për shkruj që e curë. Tu. A ju ke qitë gjohë? Ju. Po ditë këthej me peshejre tash atu? Sko gojle. Kur thamë ty, hanë bashkë me tu edhe ty. Pa shka zutën, edhe kopësha ka me në nëmë në edhe. Dije. Se jem të hinë... Pa jërim. Sko di mija, u kry, u kry, sko di mija. Suri. Halel. Lilosh. Edhe sur, edhe sur, edhe shkelim mre për mas, edhe sur. Jo, jo, nuk është, sori, sori i bjen për të kërkoj folje. Po dhe po, dy herë më të surë, surë, ukri. Halel. Së pëndimi, ble edhe në një parë patika. Ska më pare, pa shë zuj. Po, valoj edhe në i kësha ble. Ujzuj, ti vesh dimia dhe i gjamper, këto e kipi meje gratis. Ma shumë, më zga bë, shami i bonim lype dhije që në shëjherë, pa të rej, gulles nuk e lo. Hetë. Veç, a ba me ditë sa pore i kime vete? 3 euro. Jero. Të ke funit për shkojnë për morëm një meter materiale dhe të apshtilëm. Si di mija. Halelën qështës po du be Halel. A po e be Halel atë baldës kënë që shkojnë e veshtë, në reshtë, lyne, kretë. Alo i në të mërë. Qka të vesh, i kohi i asoj. Po i kohi i... Hajt! I kohi i që si kohi i asoj në. Ty të pëlqen. Edhe për të bledi mi kuder edhe s'pëm gëna? Ty të pëlqen. Po gënia më ka thonë ka më ta bleni dit një fustan. Shka ty, lirë, shka se gunia ma bli. Kus ka tho? Gunia. Zuj. Po, shka, shka, shka. Hajde ti bli dimijat. Dimijat edhe gjampirin. A kush o baldëska? Kush? Baldëska. Kush është e? Më pëlqive. Hajde.
Veç ishola nuk i, ka dal. Ishola nuk jetë më rrej. Zërk mo, koll jetë moskujve. Koll jetë moskujve? Qysh i ja kesh ti flokën me shkrinë? Po e kapa musklin, kapa edhe për e nëzesha. Po zotin. E maj zotin. A me hyp? Hyp. A ta dhe zion, a ti grohi jo ne? Hyp grahi. Po. Qa? A dvi me juve. Hajde. Hajde, hajde të që bobi. Po shkone? Njëra të shku me bledi mija. Qëpa nga po këtë mund t'i te kjo birë? A pëshe që zënë të ruka. A du shme në kom. A? Kom. Shkoj me vëz. Po! Me vëz. Po! Me vëz. Po! Hajde. Hajde. Hajde me vëz. Unë ula shoferi të karrika kënina. Po nda sholo nga të shoferi, bile dhëtë një karrika ullë një kështë. Po, vëllë. E të kuder. Mës ma më shë. E të kuder, e të, e të, e të, hajde. Ma dorë në po. Ma peps. Gjerë ta kom shumë që të kuder. E! O vesh t'ju kallë dzaj. Kësire, burdole, kësire. Cuki, prova, të dija. Cuki, të dija. Na, nga një tash. Na jena të shku. E po, jena të shku në shejher me bledi minja one. Edhe Halili nashta i blin do e ponga. E ase po. A kene ju nevojnë e sa një ble? Mu? Ty po, e ty? Ane. Ane, vas ju blej, ane. Po, tjetër sa në s'keni nevoj, për ku gjosht t'ikla dhe një shtikla? E qa për më këqyr? Fëllë të cëk! Se dhe e bilet të fëllë! Hajtë më zboj marak, keni që atë me ongër plet, unë e përshkej. Baj, baj, ju dua. Halin, prip nëm! Po, hajde. Po. Hajde. Ka dalë oj zuj, oj zuj. Ka dalë. Se ko vakt për vëz. Ka dalë bre zuj. Ka morë hëj gjem, të rëvu. Ku për? Ku për këthesh? Jo dhe lajës për këthesh, që aty zhëtë të se nështë. Mo mërë. Ashtë të kështu ka me t'lo. Zhëtë. Mo mërë. Se i rëna, na, e tërbën vuzi. Veq ollë. Po lezi, po lezi. Veq ollë. Lezi. E modhja për përsejka. Nështë. Hajdi të gordi, hajdi të gordi, jes të gordi. Hajdi, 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 Hajde, hajde se në unë asë të lonë. Ne, këllësh. Uj, zujtë, shpo mu një dërët që tijë. Po pëse su pëshive pak me fleta? Një bërë bërë bërë, a fleta. Që sejda? Jo, sejda. Je, sejda, që bërënë? Që shma që më vetëlen. Legji për dënë? Po. Legji për dënë gunia, po dhe sejda. O budolla me qëmë për dënë mushtu ja. Po pështë si vetëlen? Pa një se aje lunë kështë dhe me... He. A, çfarë po fol ka? Po, no, hajde të shpini akë bli. Po, ama dorën. Po, të sa po dhe era, hes tu se bobit më përpara. Hes të son pak shish. Çfarë bazoje le diolin më më dhe ngar. S'ka golën. Ti kthe prishun e ditën të më së mirë në botë. Për i porti mia e le diolin më dhe ngar. Po, s'ka golë se e loj. Hajt. Po, nona. Lebe, djollin let knau qët, shka ju ke tek, ljupa. Po që dësa hatin atë usin, së më pëtë në tesha, ljup. Së më pëlqin. Qërë me që parë tes një banë, o i biri budalitës. No! Qa ki bre? Qa përma bre? Valohi rosh. Kure bre? O ju e ljup kështu, rosh në fustan. Halil, që si përdu? Mësjel kërë kanon. Mësjel kërë kanon. Miro mshel. Për mua çelin. Oj zuj, zuj. O mshel. O mos i rras, oj zuj. Çel. Po çere po çako kan të lo kret, po ik mos u bad lup. Lum Halili o. Po zotin që më gane o një çesi fustoni. Unë me veshe o. Lum Halili o. O sosh mshel, unë provova deri në çilke. Çesi pedu. Unë çesi pedu, unë çesi pedu. E ti mu ki më ngu, edhe ti mu ki më ngu. Ajo, shka t'kan hi ka pjarë, o, bëdoll, hit, hit, ljup, hit. Hajde. Hajt, bëdoll.
Mirë dita, o, far, fustan. Hajde, urnoni. Udojnë, Petra në njërin. Mina me jenë dihë mund t'i shka? Po, mund është më një mu shumë. Urna? Qështë je? Mirë, falim njërit, mirë, falim njërit. Fustana, qështë ki? Mirë. Ti vetë qështë je? Ajde, o, pa i ljo, pa i ljo, pa i ljo. Qështë po kalana, po lotës? Mirë. Shka mujna me jenë dihë mu? Këtu e një fëmë, për, ko mordë me ndryshu veshën ti me, ko mordë me bli fustan. Po, qëfar fustan i dënë, të shkurt apo të gjatë? Po, të ngusht të shkurt edhe që të të shkynjë. Që shpana i gore, ju, një fustan të gotë. A kime veshëtja, one? Veshë edhe me... Një fustan sa ma të shkurt, sa ma i ngusht edhe sa ma i shkynjë. Pa tjetër, në kemi që për e dënë ti. Ju, brasa qëfar, anë i pa tjetër ti me në gjithë për e të vesh mishit. A kiti, hajde vesh pak ma qik nej. Po? Qizi kule, vesh pembe. Jo, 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 nuk kemi kule, na kemi veç fustan. Ku për dhe me shku ti? Hajde, kule e dojnë me blimu. Ti mu e piqtuit më në mdirë veç dekt. A u mërën vesh? Vdis, o vdis. Na, lutash. Më si jam zi për të modë dhe janë të budalëm. Po, a po vje më mnimu tash ti mu e? Unë e zgjedi vet, amo ti veç më mnimu. Unë e zgjedhe, po ti më mnimu. Të ngusht, ju. Ti më mnimu, unë e zgjedhe. Po ti më mnimu, unë e zgjedhe fustoni. Njo sa ma të ngusht, sa ma i shkurt. A po dhe një gjatë, edhe qëtë ma elegant, të rinë ma bukur, edhe dukesh ma elegante, edhe dalish ma e gjatë. O, që po petlove, që po pokesh, o, o, o. A të bojna me, ase, korupcian. E bojna, une, një të shkurt, një të gotë. Ju, zuj, vesh një e mërë të gotë, gjonë, kështë përbija që janë ata fisonat, se s'ki ma shumë mura, t'i pëtë dintash, më së masi. Një vjen gratis. Jas, vjen gratis. Vjen gratis. Po, po, se i pateletin boshet bobe, s'vjen gratis një, ka për mërë një ma të lirë. A ki din 3 euro pista? Po, ko. A po, dhe sa kemi folë dhe të euro duheni me pagu. Qysh, edhe e full një? Hajde. Me thonë ditën e mirë, s'o bëhet? Ta s'fajt. Ta shohim. Jo. Ti vetë të më një moshkën mangë. Po më pëlqen edhe që kjo. S'po të pëlqen. Këto tani e marrë në fund. Ta bajmë dhurat. Po, zotin. Edhe një parvon, ti bajmë dhurat. Po, o po, hajde shkojnë asë gjithën tash fustonin. Pa tjetë. Unë e zgjithë ti veç më kalëtojnë. Shka të pëlqen ma shumë? Në fakt, unë një mën me vesh. Po, pa tjetë. Qëto? A më këto në fund, po du, po. Përgëzime, fustonat qenë kanë të mrekullueshëm. Shumë për mpëlqej kanë. Faleminderit. Ko kanë shumë të bukur. O tush, o tush. Se mi prekë që këna ujo? Që unë kom o për dollë, o njëri kallë. Shka i një të bo, shka i një... Sa të bukra, në onë. Po ki qef, po. Përëm pak dërën. Pak. Sa të bukra, o. Halil. Ose edhe të këmë bolja pesë, bo, bajët. Si ti? Si ti? Nëjse. Për këto me pota. Ljo, pa. A këmë ordhë unë, a ke ordhë ti me bitë të tanë. Hajde, zuj, hajde, budollë, hajde, hezë, zojtë. Më së më përti të këto, Halil, se të rejhe. A do më bohur? A dhe mu bëhur? A dhe mu bëhur? Kur dukush? Në shumë i durët. Ljopa. E dhe mos mështë e përshë të kukla, e se dhe ti ma të një e ljopë. Që kjo është? Kuma ljatë. O përdo, o së më shtu jo bo, përdo. Që kuki edhe prej asë e njërës është edhe kjo? Po! O, po, që kjo po më pëlqenë. Që to? Prejtë edhe një qësi në gjyre. Qëfar dush në gjyre? Edhe që ajko ka kejtë dola, ka i kushtë e lirë. Që s'pas ka shumë punë atë. Edhe që to a banë. Po. A bana. Po, po, pa tjetër. Banë. Shka të pëlqenë banë? Bërë, ka një, ka një, oj zuj. Njerë për përvej që ta. Ha? O, është i mirë për zojën të me? Sa, po, dhe ka me vesh në në të vesh lirë. Baba, ko me këqyrë nënën. E këqyrë jone. Kena haru më dofë morre. O, por, si... Në falë.
Kena harru me i dof. Jo, së është problem. Apa, halal. I ka se morja zotit. Sigur t'ju ka përzi volt e televizorit, t'ja pëset me puple, t'ash bejere. O, bobo, ba njënë, ta. Po, brej, ha. Gjithë me qëtë grosë, zaglavitet njëri. O, e ti, qika, e ke po bre një farë gërgjull, ke ploku, i mrena. Kështë po veshë, një shka. Ku bo për femne? Ku? Shqa minë mërë që ju e ke morë grusë, dhe më i ti. Alin, asë për më një. Ho, zuj. A për të pilqej. Nona ti e? Ku bërë shpar nonë e paske, prit e shpar... Të paj një syret. Ka dal, prit drejtuna se ka morë zuj. A t'ja heke shamin? Ha? A t'ja heke edhe shamin? Ma e bukur. Po heke, bre. Ju më shpar, qëta është kërë e në dirë, kështë farfisoni me herë. Samir, po të rejë fiston. Më marrë fustoni në i ljoka. Në dhe vesh pak se së për marrë. A të qëtësh? Norë më së dhesh, mo. Koko, sa e bukur. Shkota e dhesh, u zuj. Dhe që kullet. Po. Tu po ti merë në e kësh kullet e pasha, zivët. Qëto pe marë? A? Qëto pe marë? Po, po e merë ti. Po dhe? Me qëto, ti vesh në trefsh vesh mrena. Qëre sa bukur. E e të ni? A? Me qëtë fistan, edhe qëko ke zgodë, bre diqka? Kam mo toka. Pe. Qa ke po? Toka. Kujna breja toka? Oj, ljub. Shtikla ko mof, se këtu ku veshin po, të toka. Po, shtikla ka mof, po në shirë i thujnë toka, po e cilë. Ullo, ullo, pretëm t'i veshë i dinja. Ha. Dinja. Ku birët për në unë e paske? Valla, e kom. Zoja. Ja, se këm ditë që zoja valloj qështu me fistona. Ja, se këtë ditë valla, po në këm ditë. A mos, më i mi alon fistona të zoja, se pasha zoja të që që pa thamë. Kushe rete, renë, në rinë, varë, kështë po vina me piqaj. Valoj, që rëmeti i pori, më këtë ashe gunia, nuk higjit pja ty. Në bje me shku më burg, një vërone ka. Ma, pëse. Në posë obligim. Po, për një në shtrem. Në zoj, dimijat edhe del jashtë. Ani, Halil. Hajt. A pritë t'ashe edhe 10 minuta dhe i dveshët, zoj. 10 minuta mija puna. Kuk, ku bo për femne. Uj, dy, pënona ju to. U, bëdollë dhe bima, nesë mësë më berit. Halil. Me qito, mund është me nejtë vesh në subë. Me dollë dhe në koridër, edhe më këthuja petë për masë. Epse bëshka kikon dhe fustoni tem ka shtë bukur. E kun, havan dhe më shkuti me shtistan. Te cuki o të cedeja. Po, dhe te cuki të cedeja që ta bukur. A të bëjnë i spilot për. Hajde zuj, banë i spilot. Kështë kur të fejhet, Gjolja. Me që këshirë kuk. Jo se... Vetë ta eki ta... Se ta lëvim. Ta shkëtisht. Që ke spilot, a? Po. Aplauz. Shka t'ash desho? Ju. Uj, zuj. O, që da dhe po kam i morra? Qëre? Dytë kemi morra? Dytë. Edhe më tjetër jam të e provu, tre. O, krynon. Kërë. Sa me kushtu që kë? Ja bëjmë një zbritje. Hajde, hajde. Ja bëjmë një zbritje. Ja bëjmë një zbritje. Ja, okej, ja, mësip ja bëjmë ka një zbritje. Ja bëjmë një zbritje, ku shkojmë të kote, ja bëjmë një qmim. Te, që ato ku shkojmë. Hajban, ato vetë gotë. I gotë tonë. Amo, gjonë! Po i gjonë o që. Ani që gjonë të ashtë ja veshë me këqyusha, po të lëqenë. Po edhe ka me veshë një të ti për gjonë. Që a i më që të pëllqenë. Edhe shamin gjithë ma kuder. Vë që edhe me qëto ju. Lilësh. Po mos po vjenë a i kushë të shepa shamin. Mos vjenë se këtu këtë, a hinë këtë femna. Po, veç femë. Zdi ty e që shka lomë e nejtë këto. A, për dire. Mu nërmal që më lomë. Nuk Po, jo, surpriza ma të mira, unë s'këm përje tu kur, ljupa e t'i. Surpriza me rovë, të ndoje. Kjo ka më më qitë në malë, në unë a jemë. I shola më rëzë, që ta është më ljua dhe të dhe t'ja po hitë që për shpjesët. Kur rëlloj, bo. Edhe 3 uër që të e kitë të provu fëstona. 3 uër, më s'po delë 4 a 5 për 3 halal i koptë. Bëdallit, vre. Pashme, aaa.
Në me pa nënën. Aha. Nënën, atë në ka? Nënën e kujtë. Nënën të anë. E kuj nënë që kja bobë? Uj, për e një e këzune. Zui? O, ja. Kush është tu? O, Ljub, unë jam o budon. E pëse po të rënë qka që frynë? A fa vetëm Gjon. Po, që është Gjon. Po, jo tash bash, që është Gjon. Dile të ushi po vetë atër. Veç me tonë të cukja dhe të të dhja së një. Ja, se së në dhanë. Ose po dash ka me thy... A mos që së në merë. Pse? Që dhëtë me thy dere në shpijës për me të nëzomë rana. Ku gojlen thejna. Po, e ljup, e ljup. Për fustan një avlin, halil. A për të përqej? Ko është pa ma bo në unën kështu dhe? Unë? Ko ke bo si shuët. Halil. Qa zhuëtëm. Bëz minjër. Vitë qa për maki i notin. A pi u përqej? Shumë non. Qëre? Zhe mirë, valoj, kështu atin. Gjanë qështu anë i nështë. Ki gurë gurë. Më palë, a e ko edhe atje lekin e që e patëm kër hinu mrena? Hajta, a ma veç pak të këshyri? Am... E halil pëse për ma për i shpëleshin. Më shle gujen mës asë se e hongre shuplok. A më në është qatë të tesha të zujes? Ja vëlla, edhe një tjetër e ka posë diqka. Qa ke posë për... Jam beri në të libo. O halil... Shle gujen, shle gujen. Bëdoll që vjenu me ty e vallohi. O, që gjamper! O! O, mës jabja. A ma duhet në zuj? Ju. Zuj. Ju, tura jemo. Uj, zuj. Vesh e zuj. Ka dalë se që i mrapsht i ke lonë. Tu guf. Ljup. Mere veshe. Që te dhani, no? Mrapsht edhe këni. Nga, sa bukë. Që është për më duke është si Halla Qamile. Hishma u budollë. Hishma. Si kush? Si Halla Qamile. Si dhe jegër. Si dhe jegër. Hishë sojnë. A ma shto? O, Halil, ma prishe veshin, shkon t'u. Ani, qëta është kalëzaj, zuj? O, Halil. Vesh edhe s'no, zuj? Sa bugur, nani. Ha? Qështu? Në Shamije ka posë zuja që atë dikun? Nuk është. Oshtë, oshtë, Shamija oshtë që atë dikun? E ka ndru ato, e ka lanë, e ka marë kërurën. Shamin që ja ka blenë, no, unë e ka hje ka? Po. Se e ke hje kuder? Kërurën. Gjoma Shamin që atë se e kolli këtu në kejtë. Farë mërë, po këtu me bo edhe heje kërpaska. Me bo me dollë ti në shi, murmurima drejt në krytë vjenë. Po kjo, a ma qatë shami? A dhe i mbronë shpijat. Si mbronë kërë? Nuk e heki kururën. Ani, mojët e kururën. Si le gujën, zujët, mosëm shërë dhe se pasha emrin e zujëtit, e hongërë, shuplo. E, qështu, i super. Qështu tonë muj me tabli, hi edhe krytit. Edo që është të rrinë ka shpija. A po, Alila. Ta shë e matë po. Ndash mi blejtë qëto, që është të po. Qëkurët ka me morë? Pasha zëgëtën, kur hitët prej. Ljub, që është të ndash po, që të fistanë këtë, ata tjerë binë pej sistemi. Shka të ushi po bitë bëma telefonin? Po, bo, pa tjetër. A një vitë kërurë, e litë më shihet. Sko në vojë hitë, që është të? A halil, pe. Apo duk në si princesh? Jo. Oh, besa, ho, ti ko ka bon. Ani edhe pak bot në gjosht, ani bot në shtot, ani bot në tet. Bob. Në dyje në ordë. Po e diva loj. Që besa hatu të përmu, pisona? Po. Qa, shka ki kone që? Jo, që besa ju, që tre. Tre. Që ton mund është mi morë logaritë që shtë mës, dash, hajde i cumë. Merë i sanët, shtë një në kise. Në vitë të bajnë i fatë të që, ka dalë se parë dzuë është, budollë. O, Halil, shko që kjo gjendje, Halil. Pasha dzuë të bolë mirë, kur ma mirë nuk je du. A në vitë kurur, Halil, të shihët. Ju, që është të përduk është nësh, ftyren si bukë. U goë që la ta. Ka buve shkove të baldës ka për me gjitë ma mirë eshe. Nuk shkoj. Një manë pak që të. Këse? Hajde budollë. Manë shmajtë. Loju tash. Hajde. Unë qëto ka me morë. Qështu, a mo qështu ke me nejtë, nëndësë? Po, qështu. E kërsi e ti aty, unë shkoj e veshë pak to, e veshë i veshë me kuror, shkoj të gunia. Qëto mos ja paketë me veti? Po, po, paketë me. Ani, për të këqyrum. Po, ali qëre, me të rëturën me. Ruje të ushi bobit se për të merë me veti. Ruje të ushi, o, ma hu për papuqen, o, budoll. E jemi është, edhe si mos, o, budoll, hinë mërana. Kote, ushi bobit ku këna pas kote. O, më gizon gjumi për kërë, ajo shqipë që e edhët mi ka shni. Po, që pa bunë halike.
Nga e budollën që thëtë. Kush bërë bërë, ti ki pas kemi pakun? Ha? Ti pas kemi pakun? Po, anë e se po ja u pakuj. Jo, në nënë e kasë. O, ma ke këpu të antine. Jo, une. Une jo. E që është lasë të shënë me mëgëtra ljubë? Jo, bre, me kanë? Me mëgëtra. Po të vinë të dhja të e grava shkani. Edhe plës ka posë baldës ka me më thirë, sonë të nëra 7. Ne, pa të një nënë të kalë të kalëzën baldës kanë. Ne, mos që kalëzën të e ljubë. Si del. Ku me të përë ajë falë ljubë? Oj, ljubë! Oja. Ka huptu pëshi? Po që është ka huptu pëshi, para se vë ljubë? Pre ta këshurë me fërë në vëshë në e kusarë, që e budovo. O, s'besoj, se që anina s'pat... Tushi, tushi... Se më rëkur ura, be... Haj, mazama, ko e di që si të më vjen djali mu. Në sheher e di, bre, që më prishet, bre. Hajde, oj, bukurushe. O, budoll, o, budoll. Be ma muhe. O, lije që të për djallit ka hu budoll. Lio! Ma më shë. Tush, tush. Hajde, dhe për saj është i vogël, ajt. Allah hile atë këna lullë. Unë e këmë vendur që atë ami morë. Po, që gati i ki. Ami a i lullë. Kërë këna po të sërë? Përshëndetje. E ku po dikon që ka. Ale, ku kënë orë ba? Ku? Po, i lullë. Që të i ki gati. E kur ora foj? A po? Po, veç pak, dhe duni me bëni herë pak esa. Po, po, e bojnë. E bojnë të zë. Dvi fustana dhe bojnë. Po, i zë. 1400 euro. Po? Dy fustanat, kurorën e ki gratis. 1400. Njerë e 40 cent. 1400. 1400. Pse po më mshan? 1400 euro nuk i ban zuja krejt vallaj, me këtë familjen e saj. Lup. Oj mami, po ta s'kam parë më me pagu. Kina, po s'kam parë. Ku na pëthu s'kam parë? Te frizer ka kum. Bre, thashë ku e kum po, ku e kum po. A di çka kam bën? Oj ti shumë më ke pëlqy. Janë që 4 orë janë këtu. Pa, që 4 orë kanë veshë. A keni tash mi pagu fustanat? Pa, lohi veshë në torë, ne farë më dejle. Me morë zujën, se ja, atë kujtuhet. Mami, pas kanë me pagu. Kujtuhet. Edhe që shumë bëna budollu kësi pa apet. Më kohë në qaj mi kish pagu tash. Me në shkunë. Duhni me pagu. Ja, ko kanë shtrajt, valas. Penin, hajde. Po thot, do të me pagu. Shnër. Qësa orë jam tu? Që 4. A keni me pagu fustanat? Jo, yes, s'mi morëm se... Okej, okay, ani 50 euro, pra për 4 orë që ja keni hupa mbi tem. Ku, kësa kicesh? Edhe kurore në kamarë. Kush, jus? Po më një është me malo grunë hajna? Nuk e kam kurore. Nëse në ti me ani fustanat, 50 euro keni me pagu. 50 euro. Për kohën. Kohën. Që për kohën me pagu për tjema, praj me. Po, po, ti mu s'falj. Më falj. Te, ja, ja, hajt, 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 kalla e ki me mu, hajt, hajt, që për të një dhe. Hajt, baj, hajt, tërne nëj model. A përtu një mi pagunit? 50 euro. I pagunit, tani më në me vatu. E fusonat t'ju va. Fusonat t'ju. Oh, zemë. Kuku qaj është, kjo. Zutja e rëbo. Kjo... Valoj, pole bukur. S'na interesan e ve. A mos si interesan kësojna. Absolut, hejt. Si interesan kësoj, pse s'kiti pore. Ti do t'me pas pore, jop, më mi bje muhe. Njëherë, as njëherë nuk mujte më ma plusu një të shirë. Ko është nuk ka pore, bre. Te s'ki pore. Veç po dalë pak dhe më bankomat okay, që të pindjeri. A ma këta, e len këto. Kanë. Po mëre, ju mërë, ju më këthejnë one. Ku ka okay, bankomat këtë më falë? Kërën këtë e vazhda. Kërë? Qa ka atë? Qa pulli? A, une? Jo, une? Jo, jo. Po, po, une? Ti s'fëm të vesh. O, ju pas ka kop. Ka ka dhe po vjetë. Ju ka kop, ju ka kop, ju ka kop atë se ju. Ku me ditë që ju ka kopë nëjë sanë? Ti mund është me dalë, mi marë 50 euro djallin në lektu atë? Jo, po dalë pinzire një 5.000 edhe tani për i... A të vijë, jo, se të pini nuk e delë. Jo, po diçka me gishta nuk jam mirë. Po vi, djallin në lektu. Po, të shi babi. Ktheho, mi marë me dhe fistonat na. Ty valoj shumë punë. Që gati? Qa të lej? Ha? Të shi babi.
A ben që t'kartë vizita, atë e për nëjë thirje, nëjë shë? Ui, zui, ui, zui, esë më shpitë, ui, zui. Po pëse se vjetë dhe qëto, pëse se vjetë dhe qëto? Pëse ma vrejti, ma vrejti! Jo, pudon! Jo, pëndë! He, shë pudon? Da ma vrejtë dhe bukë? Jo. A e në bicikl? He, qas bicikl. Për shka e ki babën e nonën? O, ata si ke, si s'ke. Shka më t'bane? Ma ble. Jo, s'pu ti ble. Mami na qyri shka kanë ble qëta, shka kanë desh me marë. I mami, po këta s'kam parë, më imi marë ta fustana. A di shana kanë bane e vete frizirka? Ku e morë të shkullati? Ma ka ble baba. Se po rren? Po vëlloj. Mësë rren? O, në ma baba ka ble. Mami, pi qes jashtë, sa ashtu kështu, ata s'paguin kur gjo. Hec jashtë. Jashtë, jashtë, hec. Hec.